Roli kretarve të rinjë të komunave në verit Kosovës akoma nuk është i qartësuar. Madje sa vjene dhe komplikohet më shumë. Dirisa ambasadori Shëbave në Prishtin, Gjef Jovenier dhe Kryministri Kurti kanë thënë se roli i tyre është rol teknik dhe jo politik dhe se nuk janë kretar të komunave në kuptimi normal e standart të fjallës. Glau Konjuf sa kretari kuvenit ka thënë se role dhe përgjesi e kretarve të komunave duke përfshire dhe atyre verjore janë të përcaktuara me kushtetut. Këtë deklarate e bëri pas mbledhe së kërësi së kuvendit ku foli para gazetarve. Rolet e kretarve të komunave janë të përcaktuara me kushtet dhe përgjësit e tyre. Unë mendoj që ata nuk duhet të kenë as më pak as më shumë. Më pak do të ishte e palishme dhe do të ishte kompromis me kornizën tonë kushtetuese me të cilën e funksionojmë. E më shumë do të ishte grabitje e kompetencave, pra ne imi shte demokratik dhe po pretendojmë të funksionojmë me kushtet tut, regula e ligje me të cilë atë shpajtuar shëqëria, ka thënë konjufca. Ma ka kundërshtuar edhe deklarat në ambasadorit hove njëri cili ka thënë se kretarët sa po zjedhë në veri duhet të kjerë rol teknik dhe jo politik. Do shtë ambasadori dhe të tjeret kanë me nduar që mund të jetë problematike për të ushtruar funksionin me kompetenzat plota. Mirë po ne do të bëjmë shmoz që si ta kuptojmë të gjithë se po jetojmë në një shtetë demokratik. Ftesa ishte shumë gjatë e hapur për listën serbe dhe për partin serbe, për të marrë pjesë në zjedhje. Tani nëse ka ndo një projekt alternativ tjetë për të sfiduar Kosovën, letën atë regojnë, por nëse është për të marrë pjesë në zjedhje dhe për të qeverisur institucionit e Kosovës, ajo në Kosovë mund të ndodhë vetëm në një mënyrë, ku qëtëtarë votojnë në mënyrë demokratike, jo me dhunë, jo me struktura paralele, jo për të komanduar dhe dirigjuar nga Beogradi, vazhdoj më tutja i. Ambasadori Shëba dhe Hovelinir ka thënë sekretar të sabo zjedhur të kadr komunave verjore duhet të marrë e rol teknik. A i tha se kjo duhet të ndodhë për shkak të pjesë së ullët të qytetarve në zjedhët e arzakonshme të 23 prilit. Në një intervjis për Telegraf, ambasadori Amerikani ka inkurajuar kuretar të erin që të jenë të përgjeshëm. Nga këndështrimi politik me gjitha duke pasur parasysh pjesë e në Ne do të prisnim që kretarët e sabo zjedur të komunave dhe kuvendet komunale të merri një rol teknik dhe jo politik, duke një orë kushtet e paza konda në të cilat ata u zjodhën. Ne vazhdojmë të inkurajojmë ata që të jenë të përgjeshëm dhe i nevojave të të gjithë zjezve të tyre, ka thënove njerë. Edhe Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka pranuar se roli kretarëve të rinë në atë pjesë të Kosovës nuk du të jetë normal. Pas takimi të 27 prilit në Bruxelles, Kurti ka thënë sa ta mund të mosken mandat plotë. Unë e kuptoj që këta nuk janë kryetar të komunave në kuptimin normal e standard të fjalës, mirë po legaliteti është i domosdoshëm. Arkitektura e Republikës Kosovës nuk lejon që qytetarit të ngjelet pa komunë. Ndërkaq për funksionim të shërbimeve publike Ministria e Financave e ka të domosdoshme kryetarin e komunës. Prandaj kemi kryetarët e komunave, ka thënë ai. Madje shefi i ekzekutivit ka bërë me dije se kryetarët e rinë nuk do të jenë udhëheqës me u të madhe, por me u të vogël. Nuk do të jetë mandat plot. Ne e dim këtë. Pra nuk do të bëhet fjalë për mandat 4 vjeçar dhe nuk do të jenë udhëheqës komunal me u të madhe, por do të jenë udhëheqës komunal me u të vogël. Un kam dhënë instruksione që të mos ketë kurfar triumfalizmi pas këtyre zgjedhjeve ka thënë Kurti. Ndërsa presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka thënë sekretar të rinë të komunave janë të obliguar që të bëjnë betimin brenda afateve të caktuara ligjore.